Përshëndetje nga Sofra Shqiptare. Sot më u tratë dashura pasi është dita. Sot vendosa që të përgatis një natyrë elektrike, cila bëhet shumë e shijshme. Ja vlen ta provoni, mënyra e përgatitjes është e njëjtë si kur se flija me sad, vetëm se pjekja bëhet në furrë elektrike. Besoj se keni më ngelur të kënaqur nga receta e kësaj flije të pjekur në furrë elektrike. Filloj me përgatitje. Në fillim përgatisim brumin e flisë. Këtu kam një kile me miell. Qofse doni ju që të përgatitni më shumë brum, atëherë vetëm si shtoni masat. Për 1 kg miell na nevojitet një dukë të gjellës me krep, dhe për formimin e brumit nevojitet ujë i vakët. Mund të përdorni dhe ujë të ftoft, mi po me ujë të vakët të e kemi më lehtë, sepse mirëmi do të trejte do të shkrihen me një rend të pa nuk do ngele. Shtoj mujë gjeri sa ta formuj një qullë pak më të trosh se brumi i palacintave. Asnjëherë nuk mund të thuhen fiks masat e ujit për arsye të markës së mirëmit. Shtojmë e përzim gjeri sa ta fitoj qullin e dukur. Kemi formuar dhe brumin, si që shefni me një tel kuzhine dhe e kemi më lehtë që ta formoni brumin apo qullin e flisë, sepse nuk e lejon që mielli të ngele tokë pa teli kuzhinë. Nësë mua mu ka ndoshur 2 litra e 200 ml me ujë për me formu këtë qullë të flijës nga jo masë e mielit, kurse te ju varet se sa shkon, si që te ka për shkak të markës e mielit, asnjëherë nuk mund të di masa fikse. Është formuar dhe brumi si që shetni, dhe rrahim vetëm shtove për 1 minut, dhe qulli flis është gati. Pasi kemi përgatitur brumin e flis, atëherë do përgatisim haxhin apo mazën për lirje. Tu kam 180 gram me gjallë të shkrije, do ja hedhi 500 gram me kosë. Pra, ka orgji varet nga dëshira, dikur ndo që ka bëjt të lyër më pak, dikur shme shumë, ir po flija do pa tjetër që të lihet mirë, sepse sekreti flis që ndron të të maza, dhe kam 250 gram me mazë, maza po kajmak, se e quani, dhe tash dhe i përzi një masën, gjeri sa gjithë përbërësi të bëhen në një masë. Kemi përzi një mirë, si që shifni është formuar maza për lyrën e flisë apo haqin. Tash e morim një tepsi, tepsi janë me numër 36, të cilën e kam lyer mirë me gjalpë të ngrirë. Pasi kemi përgatitur brumin dhe haxhin e flisë, atëherë morim dhe rrezim shporetin elektrik, këtë hekurin e vendosim tek pjesa e sipërme, kështu siç e shihni. E mbyllim furrën dhe tek cepi i një dere së furrës vendosim një lekë, kështu që mos të mbyllet furra komplet që t'i del ajri. Shporetin e vezin do me thëm të bitoni maksimum dhe duhet që të pjek vetëm se nga ona e sipërme. Kështu, të ti bitoni të pjesa e sipërme, në gjokë se shikni, kështu, dhe ndekni mirë dhe më pas dhe fillojnë që të dëmë kjekje në flisë. Tash mbi gjalpin e shtrirë në tepsi hedhen pak krep, kështu, në se cilën pjesë të tepsinës më ndohemi që të hedhi vetëm kështu në maje të gishtave pa krep, që kur të bëhet pjekja e flisë,
më lehtë të larguhet nga tepsia, si që peshef një përgaditja e kësoj flije në shporetin e elektrik në furën elektrike, është shumë më lehtë se flija që i përgadisim në bordë shtëpis me saq. Pra shumë shpejt përgaditen dhe morim brunin, kështu lug-lug dhe filloj që ta vendosim në tepsin, apo ti shtrim rengat në tepsin. Filloj të lug-lug të shtrim rengat. Kjo është rendi i parë. Kemi vendosur rendin e parë, tash e vendosim në pjekje, si që kam dhesin, furra është nxehtë, tash në temperaturë 250 gradë. E vendosim flijen në shporet tek hekuri i vendosur më parë në pjesën e sipërme. E mbyllim shporetin, mirëpo duhet që patjetër lecka e kuzhinës të rritë kështu që një pjesë e shporetit të ngelet e hapur që të ketë hapsin për të dalë ajri dhe rendin e parë dhe gjithë rendet i pjekim për 3-4 minuta në temperaturë 250 gradë ose deri në maksimum dhe këmse nga pjesa e sipërme. E kemi largu nga furra, si që shifni është pjekur shumë mirë rendi i parë, sepse pjekja në qovë si a vendosin leckën e kuzhinës furrës elektrike që të rri pak e hapu pjekja rendave të flijës do bëhet shumë e mirë. Pjekjen vazhdimisht do e bëjmë në këtë mënyrë, tash do e vendosin rendin e dytë të shtrojë, nuk ka nevojë që rendin e parë ta lyjmë me harçin apo me mazën. Fillojmë kështu përsëri lug-lug që ta shtrim brunin në tepsin. Kemi shtruar dhe rendin e ditë, atëherë përsëri tepsinë do e fusim në furrë, ashtu gjysmë të mbyllur, duke ja vendosur leckën e kuzhinës në pjesën e sipërme për 3-4 minuta. Pjekja e gjithë rendave bëhet në mënyrë të njëjtë. E kemi larguar nga furra për të dytën herë. Si që shifni rendat kanë fillu që të pjekën shumë mirë, pjekjen mund të koordinoni ju dhe vetë, nuk është e nevojshme 3-4 minuta, pra një rend e linit jo shumë të pjekur rendin e fundit, sepse kur të ashtrojmë tash rendin tjetër, a i do pjekët më mirë, kështu e lene si kur se kam lanë dhe onë, tash e li me hargjën e përgatitur, kështu hedhim nga maza, dhe më onë të një brukshe për hapim, që më letë dhe kemi kështon të vetërëni. Po një arumë shumë të mirë, ta shka ja hedha mozën, ku haftoft lija ndzëtë shkon shumë në të dedimri, dhe filloj që të shtroj nga brumi, pra hedhim të krendat e parë, kështon, në grupës. Pra përgaditja është e njëtë, si kurse
Lia me saq të druga shto shko njit, procedura për gaditje vetëm se pjekja bëhet në shporetin e dëftrek. Dhe flijen për sëri e fusin, furë në zetë në të njëtën temperatur dhe në mënyrë të njëtë pjekin për sëri e rendin e tren. E kemi larguar për sëri nga furra, pjekja është duke u bërë për mrekulli. Jo, se keni dëshirë për gatim, mund t'ja delni në çdo lloj mënyra, si që shefni më mirë se në sa që është duke u pjekur, fillim tash nga moza, dhe përhapim, dhe kështu në mënyrë të njëjtë bëjmë shtrirje në gjithë brumit të flis, kështu një rend nga qulli i përgatitur, shtrojmë nga maza apo hargji, hedhim, kështu sepse hargji e bën flijen, një rend qull, një rend maz, bëjmë pjekjen dhe flija del për mrekulli. Për sëri e fusim në furë dhe mënyra e njëtë vazhdojnë gjërë sa të bëtë hargjin një gjithë qullë të flis. Kemi hedhur dhe rendin e fundit të flis, atëherë për sëri flijen dhe fusim furë në zetë në të njëtën temperatur dhe mënyrën e njëtë do bëjmë pjekjen. E kam pjekur dhe rendin e fundit të flismi, po e kam pjekur pak më pak se rendet tjera, atë hermozën e mbetur në fund të enës do e hedhi kështu sepër, po do hedhi më shumë mos se rendet dhe tjera, po thuaj se gjithë mozën e ngelur dhe ja hedhi, e përhapim mazën, kështu në përsi përfaqen e flis. Dhe flijen e kthejna në furë të nxehtë 220 gradë, mi po e pjekim në mënyrë ndryshe tash. Flijen e kam furë në furë të nxehtë 220 gradë, për gjysëm ore duke që talojnë, mirë po hekurin e shporetit e kanë vendosur në mes, kur ta mbyllim derën e shporetit, nuk ja vendosim leckën si që ja vendosim më por, dhe butoni duke që të jetë të kjo, ku piqet edhe se për dhe nga ona e poshme, nuk duke që të bëtë pjekja vetëm nga ona e se për me. Flijen e kam largu nga furra, ka një aromë shumë të mirë, e lojmë që të stuhet dhe është gati për konsumim. Flija është ftuhur, është gati për konsumim, ta largujmë dhe një pjesë dhe ta shihni se si ka dalur. Pra duket se ka dalë shumë e mirë. Ja dhe si ka dalur flija, ndohet flet, besoj si u ka pëlqy gjithë ju motra, mënyra se si përgades on flijë në furrë elektrike, pra një mënyrë për të gjithë ato motra që ndodhen në mërgjen, nuk kanë ku të përgadisin flijën,
do ju hek mallin e vendlindjes kjo recetë. Të gjithë ju që e përgatisni, ju bëft mirë. Kushte ju që ndohet kohë për videon time, ju falinderit, ju ndeqin nga sofra shqiptare deri në recetën e radhës.